il fatto che l'Italia ha bisogno di un governo che possa produrre. Fakti që Italia ka nevojë për një qeveri reformash, kemi vendosur jo pa trazira brenda partisë son të shprehim votbesimin. Deciso non senza interno travaglio di esprimere un voto di fiducia a questo governo. Ka qenë një surprizë vërtet ajo e Berlusconit, i cili ka ndërruar mendje dhe pasi shumë herë gjatë këtyre ditëve kishte deklaruar mosbesimin me një lëvizje të paparashikueshme, ka thënë në Senat se do të vazhdojë të mbështesë qeverinë Leta. Grupi parlamentar i Partisë Populli i Lirisë deri në fund i kishte thënë jo qeverisë Leta, pa i shpëtuar as përçarjes së partisë. Vendimi për këtë vinte pas një debati ndërmjet Silvio Berlusconit dhe parlamentarëve të partisë së tij, pas fjalës së Enrico Letos në Senat. Senatori Sandro Bondi është drejtuar kryeministrit duke i thënë se qeveria do të dështonte, pasi vetmi rezultat që kishte arritur ishte ai i përçarjes së Partisë së Popullit të Lirisë. Por të paktën 23 të ashtu quajtur disident kishin deklaruar dhe më parë se do ta mbështesnin qeverinë. Në të vërtetë, që në orët e para të mëngjesit Berlusconi kishte lënë të kuptojë se mund të kishte ndryshime, pasi u shpreh se do të dëgjonte fjalën e kryeministrit Leta para se të merrte çfarëdo lloj vendimi. Por gjithsesi, kjo nuk ka shërbyer për të shpëtuar partinë. Pasi duke u larguar nga salla e Senatit, disidentët të vendosur për të mbështetur Letën deklaruan se do të krijonin një grup autonom.